Përshëndetje Shkodër, zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Më lejoni të shpreh edhe një herë kënaqësinë e veçantë që sërish jam në mesin tuaj, që gjithmonë më keni mirë pritur dhe nuk lë rast pa e kujtuar dhe pa shprehur mirënjohjen time për duartrokitjet dhe dashurinë tuaj të veçantë. Ju faleminderit. Por sonte qyteti juaj Shkodra, ose si quhet ndryshe qyteti i artistëve, do të presë përsëri artistë si gjithmonë, por këtu artistët vinë me ndjesi krejt të veçanta, me emocione krejt të veçanta, nga dashuria dhe duartrokitjet tuaja të rralla, të ngrohta si askund tjetër, por edhe me përgjegjësinë e interpretimit, të prezantimit në nivelet më të larta, pasi qyteti juaj Shkodra quhet ndryshe edhe djepi i artit shqiptar. Përshëndetje Shkodër. Dhe sonte jemi mbledhur këtu bashkë për të pritur një artist, një mik të veçantë që vjen nga lartë, vjen nga qyteti i bukur bregdetar, nga qyteti i Ulqinit. Koncertin e parë recital, ai e prezanton për herë të parë këtu për para publikut artëdashës Shkodran, që naturisht i është mirë njohët dhe e falenderon. Dhe ka zgjedhur pikërisht këtë qytet të artit për të kurorëzuar karrierën e tij të gjatë 30 vjeçare si një artist i madh i skenës. Vjen me ne sonte në të mbrëmje, këngëtari i mirë njohur në të gjitha trojet shqiptare, Shaban Gjeka. Falenderit Shaban që jeni në mesin tonë dhe ndoshta dhe fjalë përshëndetje i kishit edhe ju si fillim dhe fjalë falenderimi dhe... Falenderit Silva, përshëndetje Shkodër Locja, mirë mbrëma të zgjithëve, mirë se keni ardhur. Shots!
përshëndes me një përbëri shkodrane. Shugëri e qukë më samë, i kuna ta
klubi vëndërë në shanë në nga usiri në koreografin Kamil Medvedi. Falemderit edhe njerë këngëtarit Shaban Gjikaj edhe grupit të valeve të shoqërisë kulturore artistike Zana nga Ulqini që kanë ardhur posaçërisht për këtë mbrëmje. Ky koncert është organizuar nga një shoqat kulturore artistike e qytetit tuaj, Jehuna e Shkodrës, e cila në vazhdim e aktiviteteve të tilla është prezent edhe sonde. Producent Xhilal Halili. Gjithashtu, ky koncert është organizuar në kujdesin e veçantë të bashkisë së qytetit të Shkodrës. Një faleminderit me tuaj. Në këto raste, në koncertet recitale, në koncertet me një emër, marrin pjesë edhe miqt, artistët. Vjen të përshëndes tani suksesin e këngëtarit Shaban Gjeka, një këngëtare e mirë njohur nga Shkodra, gjithashtu me karrierë, suksese dhe admirim në publik prej shumë viteve. Me ne sonte, këngëtarja e mirë njohur, Violeta Zeti. Thank you.
Në këtë skenografi elegante, originale të një autori shkodran, përsëri, Hysni Halili, sot do të shohim një artist me përvojë e detyrim, të cilët duan të japin kësaj mbrëmje të këngëtarit Ulqinak Shaban Gjeka edhe ngjyrat e qytetit të tyre. Ndaj, përsëri, le të presim një tjetër këngëtar shkodran, Besnik Alushi. Koncert recital të këngëtarit Shaban Gjeka, të këngëtarit nga Ulqini, nuk do të kishte
them që të mos ishe prezent edhe humori shkodran. Atëherë ai nuk mund thoshte se është takuar me shkodrën, i parapriva kësaj. Vjen të përshëndes sonte një emër i njohur, në veçanti për bejtën e tij. Ju e njihni të gjithë. Smail Aliaj. Shabanin për bur. A nuk e di se është i martuar? Shhh, se më prish frymëzimin. Më ka një tashli më veshit, se dikush i dol prej keshit, edhe gjallës po nilet tela, po na dalin fjallët me drella, dimin e kaluam dhe i herë, a do t'kene dritan ve? Se një herë, e pyten keshin, ju atje tha, do t'keni leshin. Se pa drinë s'ka të shuri, dalin fëmija bardhezi. E prej hollit po ti mi loqe, mirë se vjen, si më në broqe. Ju me mos jemi Gjergje Lezaliaj? Ja, unë jam Smail Osman Aliaj. Po, Gjergje Lezalin, çfarë keni? Jo, loqët më thonë baba. Tani ju njofta, më duket. Ju jeni ai kantautori, ai që bëni këngë dashurie. Po, ai jam. Mos keni ardhur të këndoni ndonjë këngë të albumit tuaj, se që ngeni fantastik. Jo, onë vesës edhe me lastik. Po sonde ka marrë vetëm të përshëndes. Sepse sonde është një ditë veçantë, një natë veçantë, dhe përshëndes të gjithë besimtarët katolik dhe ortodoks, gëzuar festën e Pashkëve. Gëzuar. Gëzime dhe festa Pashkëve gjithmonë. Dhe tani, mbas kësaj përshëndetje do të përshëndes juve, simpatike, prezentuese në shumë spektakle të cilët e kanë ndryshu spektakle. Faleminderit shumë, dhe jeni ka që këndë shumë thonë të. Të shumë dhe të përshëndes edhe producentin Gjelat Halili, që i bani të punën të spektakl, dhe në veçanti. Veçanti, kantarin popullor. Këtë bilbil të kamës popullore shqiptare, i cili gjithë morë kënë e shqip, Shaban Gjekën. Aty në esha në Lulcinak, një këngëtar që i deshtë a vetë, Shaban Gjeka me mustak. Mirë se vjenë oj birit mirit, në shkotër të orë kara një drit, o bëllbëllë i Ulcinit, ka shumë ko që të kena frit. Pashë si burët ke urnu, arazolla të unë gjatjeta. Shkotër lotës sënë dhe me knu, mirë se vjenë o Shaban Gjeka. Gjithë shkashtërije të troje tona, ma atë zaci në shënë bilbili, si shosat të thret një hona, producent Gjelal Halili. Një këntar po thret Gjelali, Shaban Zeket Ulcinak, në në lidhë thaj të ali, se të dy kena mustak. Për respekt që ke urnu, ma atë zaci shpirtin në knasi, ka në zetë me të prezentu, e mrekullushmja Silvana Braqe. Të përshëndesim sonde me gzim, si kantor shkelqen nërvite, të anizojnë dhe ata nëllëcim të gjithë si jemi një dur trukiti. Disa vjetë më tonë kufinit, kur atër në ndonë prej botës, shna haroj djali ullëcinit, ku do shkoj, nëj kom e shkodrës. Në Belgjik, në Gjermani, Amerika, Australi, e ma gjatë me thonë s'pati, se ashtu na ishte koha, faj nuk ketë një hebur, një fjallë bukur e thët shkodra, ma mirë vonë që sa kur. Qilin vjolësat dhe zëmyli, del nga dërë dhe lulli apini, sot me kënu kohartë pëllpili, të falja keni, thët prej ullëcinit. Pas ligenet, hedhin valle, në të hije bankara i fili,
dhe nga filja zoje modhe, nga në gjithësaja kënon bilbili. Edhe zëq, kur fëdërojmë, kur t'i kënon ushtohet jeta, diku ullin e pushojmë, se po kënon thojnë shabanzeka. Shënever prej paradis, kur t'i kongën ke pushu, fëdërim të e monis, harën rrugës din ka me shku. I nizjojnë vashat përshit, që ma kone atë shabanzekin, djali hishem simpatik, o me kënën e morë shatë kecin. Ashtë ashik këqof me jetë, dorë për dorë nga një gotrakije, kur këndon me duket krejt, si me hangër kaj maklije. E nizjoj ma të me mollë, më rakë më vjen të i mushtu, nërë bërbyllë ashtë i rollë, dorë a mojtë ashtë të më kruzë. Edhe zemrës hiqedrynin, kur të i lullet janë minu, ata kanujt në poshqinin. Kur janë i shabon i kongës, pra një kështu paska kem risk, ullë si nuk janë dherë të gajës, e më ullë dherën e të zënpisk. Në në hijet limonit, shpok në ullë si nuk, maj lullja së të mollit, se që pëqeshet mustaku. Pa dalo një porosi, se ti prap do shkosh me knu, në përbot dherë në stali, ma sharro, me mërë dhe mu. Një këtë vërëzë që të kam shkru prej me e ti ke shkujtim, thellë në zemra du me të ru, 100 vjeç u bash nulëcim. Thank you.
edhe një bukurin shkodranës e shmanë. Njëri tjetri edhe këngët i këndojnë njësoj, si Ulqinake, si Shkodrane këndohen sa ndej, sa këndej. Por Shaban, kjo është mbrëmja juaj, është recitali juaj dhe këtu në qytetin e Shkodrës ju jeni mysafir. Por nga njëherë ndodhë që duhet të luani dhe rolin e mikpricit për mysafir që vinë nga më larë, për shembull. Ju tregoj se tani vjen nga Tirana një mysafir i veçantë, një artist i veçantë. Edhe ju tregoj Shaban se është një artist gjigant i madh. Mund të them se është dy herë më i lartë se sa ju. E presim me Zduar Trukiqeve, aktorin e mrekullueshëm nga Tirana. Shabone? Jo,
Jo, deri tani jo, asë të janë. E morë pëngë për 3 minuta. Pse, pse? Sa morë syrën e? Në gjo? Për basketbol jo i mirë. Një minutë. Mos arra për dhe urë popullore. Tjetët mos i shqip gurën, po shqipin punën. Mirë nga ekonomia, ke qenë i varfër, po tani e shumë mirë. Ka fillu punë në polici. Qfarë policisë nuk... Si? Në cilën policisë që është kjo? Policia tati more. Tu pe për ashtu me dorë? Ua? Tu pe për ashtu me dorë? Qunë, e qovarë dhe po gjatë. E, bëj, bëj, qunë, e, të këtë baba. Një pashë, një baba, një pashë. Një pashë, këtë baba. Iko qunë. Se të varësve që kombo. Që va qëmë një dhe fëgjat. Madra, ti italianska? Njet. Gjermanska? Njet. Angleska? Moldavska. Semaforska. Ah, tavarish. Moldavi pun pak. Shqipria pun shumë. Gjithë shkodra pa pun është. Moment, tavarish. Ska gjo, tavarish, tu jo. Jo, se pi, e kom lorë. Ah, tavarish. Ah, tavarish, spiçka? Ajde, ajde, tull, tull. Tavarish, spiçka, spiçka. E di, po nuk o veni këtu. Ah, na sumka. Ko sumka? Ja. Ah, sumka. Çanta. Çakmaku, po thujë bravo, shqip, çakmak. Çakmak. A, çakmak. Ti e, a. Eh, babushka. A. Punojmë pak bashk. Babushka po hyrë një punë, së punë të mamë o hiqmo. A, babushka, shqiptari, shumë, që. Qepshit, ka pion bote, sa e pitem. Aha. Si. Babushka, bashk punojmë $20. Po $20 merë, babushka. 20 shtetim e taksa, ku që e mu të hajtë t'ikë dhe? Pa, babushka, $20 punoj bashkë. 16. Njetë. 16. Njetë, babushka. Mirë, se marava. Hajde, babushka, shto, shto. Që shto, i strovë dihë. A, ako, a, e, davaj, davaj, davaj. Ku davaj, kavaje? Shkodë ka motel, se dushë. A, motel? A, bukur, babushka. Motel, babushka. Hi, e diti këngën, e, li, kamali, kamali. Kamaja, Eli, kamali, kamali, kamaja. A, babushka, babushka. Mundi e te? Ka? Shiki, shiki, jala! Ani, ani, jala! Shiki, shiki, jala! Ani, ani, jala! Shiki, shiki, jala! Ani, ani, jala! Ka, babushka, mirë! Shto, shto? Shishtë e mozdimo, kajti! Kajti? Kajti! Ajde, babushka. Motra, atë pysu më njerë, që punë ke bote të mëllëvi? A puno, levora, levora, atje? A puno? A, po! Që punë? Non è compasso Paolo Pula. Falënderit edhe një herë aktorëve nga Tirana, Med Bega dhe Mariana Kondi, të cilët me siguri do të vinë në natën e sërish jetë kësaj mbrëmje. Dhe përsëri me tingujt e këngëve tona popullore. Sa të du, po s'kam guxim dhe Luj Lirie. Interpreton këngëtari nga Kopliku, Skënder Gjatha.
zemrën e shkret, klasa të shigiru, osë një o të si bagre, me bagre se mu. Ma do që zemrën e shkret, klasa të shigiru. Oh.
nuk i dojnë nderon vetëm publiku, por ata din t'ja bëjnë nderet edhe njëri tjetrit. Kështu për shembull për të pasuruar sonte këtë mbrëmje, këtë fest ose recital të këngëtarit Shaban Xheka, vjen të përshëndes edhe një këngëtar koleg dhe mik i tij, këngëtari i mirë njohur Shkodran, Bashkim Alibali. Bashkim? Po, normal, gjithë. Veç simpatis, miqësis, që farë ju sovi juve në të mbrëmje? Në që ose kujtohet, Silvan, desha edhe i herë të rikujtoj ato vite, para një atë 11 vitën që ose kujtohet, po erdhme në plajrë të dorësit, me Shabanin, A në shërë i tjo? Po, e kujtojt, anë këfa? Edhe nga ta 14 ditë e pushimit që kanë këtë sforcume, që i ditë me bajt teshët, i ditë me mukë dhe umë të 2-3 ditë për koncertin e Shabanit. Edhe thash... Me knesi për shdo artist. Por edhe vjeç, edhe mërës dhe vjeç. Po mërë. Ta kohëm edhe jemi bashkë. Unë Shabanin e kam shok, e kam mikë familjes. Shabanin është një këngëtar, i cilis më thëmë sa është Ulcinak, sepse ja ka po është vetën për të gjujtë djali Shkodrës. Shabani ma dhe për është shkodër. Ka se në gjithë mori farnishëm, aman, duke në vizu kongën shkodrone. Dhe duke rrujt karakterin edhe duke rrujt me deformimet e kongës pasë të originale. Edhe më bëha shumë që jemi që Shabani më të në banë këtë koncert recital. Ashtu një kosisht. Shkodër, t'i kishë qyteti juaj, i recitalit të këngëtarit Shaban Xheka. Në është në tyrë, kujtë në Shkodër, dhe të bëjnë Shabani, me kanë populore Shkodrane, edhe për publiku Shkodrane. Sepse është dhe publiku i ti. I mrekullushim. Atëherë, do një të thonit edhe t'i shka tjetër, apo do të flisni me këngën tuaj? Me këngën time, t'i shetë përshëndes për njëshmi Shabanin. Është një këngë për Shkodrën, Unë herës jam edhe në përëndim, dhe sa më te për t'i është larkë nga vend njëtë, as më te për shtohet dëshuria, as më te për mushesh me emocioni, kur kujton e kur ashtu o është një këngë që kam kryu vetë, duke i vonë një përcjellës ose një introduksion të një këngë të njoftën Shkodrane, ku i kënoj Shkodrës. Pak nofta me lokalizm, po është qyteti ku i në rritë dhe kam zbathë. Është e natyrshme, me emocion për ndjekin këngën tuaj. Faleminderit. Yeah.
Falenderoj shokun tim të përjetë që bëshki Malibali për fjarë të bukura që tha për mu. Një herë i gjallon nga zemra përshëndes familjen e bashkimit në Bergim, në Bozhin, Algetin edhe Arlindin, si edhe prindet e tij. Mare de veramia,
Lirë Dugojës. Kalışure, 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 kalış
ime. Sa dje i kafsha ime, po mere mi qikve të të plaku këtu. Po ja blu i ermenin si e ka se nosha mund kete dhe pare edhe... Pare na! Plako? Plako, më falni për shqetësimin, ha? E kuptoti se unë jam tru gocë e re, parfum, walkman. Everybody, all good! Dhe nuk na puqen bashkë karakteret, e kuptoti po jo? Më falni për shqetësimin, ha? Një jo, Plako, a ka mu si tri pak pranteje? Ullu, nuk është prane ime, ullu. Si qeka, si shpirë qeka, më në mësa. Plako? Pas ke dalë për gjujtë, dhe? Pa, ka dalë Plako për Leraska. Po për e të gotë, ka shumë e dorë provim. Plako, oh my god! E shofë si e gati, po që bëkjë si mund gati. Mirë, Plako, a e diti që këtu ke hyti në zonën e Amores? Kumi ku? Në zonën e Amores. Pse me ka dalë për nari tokëse? Shki kjo? Ej, qafsha Plakën. Ti që ke grup? Jo, vetëm, tek fare. Mërtegë? Plako, a i diti këto kongë të fundë që kanë dalë shumë Metallica, që me shumë... Wow, a gjori furi, u ala luri, u a gjori furi, au, au, që vërë, o me prak tundu. Qa po? Po kam Plako, qo, Plako, luj se staj quj, se është demokracita një kalirive primi, fjale, mendimi, ku të tjepë jo? Ka frik me lujtë. Pse? Se kërru Plako më zba masë. Ej, si qeka, inocent. Kote? Inocent, komplet. E martu me jeti? Ej, qa folk shumë mër plak. Qërë bonemi? Po qa pok shumë. Po qërë bonemi? Po qa martese mër plak. Që me hojtë i parlamenti fejesene? Plako, ta morë zhveshti? Unë bashkë jetoj, jetoj, po t'i grubi? Unë bashkë mërë të, 30 vjetë bashkë mërë të. Plako, ti që ke ta mon për jetë note. E, Plako është pjerët kompleti do jetë note. Era, unë zë gjumë jetë dite. Ashtu, o? Plako, e një Frojti tje po jo? Kush? Frojti a i që meret me këto problemet e qefit e këta. Shkëtron është këtë? Një gjota shi, në qovë se ti musë në futi puthje nga jo puthja me sinë në funit nga jo puthja që bëjt qutë. Blab, tëp! Nuk e se ku të shkosh, hajte u dhujer të ashofi mjerë të urinën tëtë. Da puthje kjo, ashofi të urinën tëtë. E musë në puthje unë të amaj me dhejë për vitritja. Po ku përshko? Në parlament. A dhe puthje? Kuj ke pare, ekonomi tregu, s'ka puthje pa pare. Sa ke puthje ti? Unë e kom 2.000 lek. Bire, nona, bire, sa për 4 bukë. Kote, unë i mi leko me shumë njësa, pa ullje. S'ka mi leko. S'pas ke pare ti? Leko. U mora sot me ty une? Që për unë? Shkore lyf. Lyfës ato, më. Hi? Plako, më mirë shkoj nga i kafsha i me unë nga i shpirti im. Drejt se cop, jene për t'puthur nuk di t'puthësh. Qer? E për t'puth nuk di ka. Dime po, pse gru dime kush e puth, kom shqivur? Falemderit. Më falni, zoti polici, po ka mund si t'largohen një për t'puthur? Ka shfaqje shë bon gjeka. Nuk lejo t'kaloni. Ka mund si t'largohen? Ka shfaqje shë bon gjeka, ec. A e diti se kush jam unë? Kush jeti? Jam nusja e shefit. Qosh me shtet. Shabon që ka ka shfaqje, et, et. Zoti Polit, ka mund si t'largohet? Et. More, e di se qëfar të bëjmë ty apo jo? Qarë bërë? Unë të t'vesh. A zoje, më pas të zetë ma thudhi e. Të t'vesh, nga koka dërte këmbët. A zoje, mu me zinë t'vesh gujën shpi, jo t'vesh e shti. Edra, Edra, Edra. Më falë, Meti? Edra. Meti, Meti. Qëfar po bëmë kështu? Po i tesë gruas. Ua? Edra shpirë. Po gruaja juaj nuk e ka emrin Edra, e ka shpresa. Gruaja ime ka kucetra, po i tesë për shkurte Edra. Meti, shpet e këzysha tani dhe do të më zjedhosh foljen ruaj. O, zjush ruaj! Bravo! Ti zjush ruaj! Bukur! A i asa jo ruaj! Po! O, ne zjush ruaj! Aha! Ju ruani! Ata ose ato? Se ruin fare!
shoqërisë kulturore artistike Zana nga Ulqini, që vërtet e pasuruan dhe zbukuruan mbrëmjen tonë me rinin dhe bukurinë e kostumeve të tyre. Këngëtari Shaban Gjekaj gjithmonë ka qenë i afërt me publikun këtu në Shqipëri. Kujtojmë që në vitin 80 prezantimet e tij me orkestrën e Radio Televizionit të Prishtinës. Dhe sidomos në këto vitet e fundit, ku Shkodra, qyteti juaj, ka qenë ndalesa më e shpesht. Me sa duket, pasi ndjeu dashurinë e Duart Rokitjeve tuaja, ai zgjodhi që recitalin e tij të parë ta zhvilloi pikrisht këtu. Dhe do të kujtoj në biografinë e tij artistike se recitalin e parë e ka realizuar përpara këtij publiku të mrekullueshëm në Teatrin Migjeni në Shkodër. Do të kujtoj, faleminderit. Do të kujtoj gjithashtu me mirë njohje të gjithë artistët pjesëmarrës dhe në veçanti formacionin orkestral, të cilin zgjodha ta prezantoja në fund pasi ju e keni ndjerë kënaqësinë e interpretimit të tyre. Dhe po prezantoj me radhë në sax dhe klarinet ka luajtur sonte Gëzim Kadria. Në bateri Sezair Shqari. Kitar bas Dritan Mlika. Në tastier Xhemal Kajushi. Në fizarmonikë dhe drejtus i orkestrës Suleiman Dabi nga Ulqini. Instrumentist i cili e ka shoqëruar këngëtarin ton Shaban Gjeka në të 30 vitet e karrierës së tij. Edhe sonte në të mbrëmje të paharuar në këtë kujtim të bukur të punës së tij artistike. Atëherë të mos ndërpresim Duart Rokitjet dhe të presim me styre dhe dashurisë edhe njëherë këngëtarin Shaban Gjeka.